punën e kryen me shumë profesionalizëm. Mirë po disa prej tyre shpeshherë këtë punë shfaqin në rrjetet sociale. Kështu veproi së fundi edhe neurokirurgu dhe deputeti Haxhi Avdyli me disa kolegë të tij, ku me pacientin e shtrirë duke marr anestezian para operimit shkrepën një selfie. Selfie jo, por një fotografi po në sol të operacionit shkrepën edhe stafi shëndetësor në spitalin e Gjakovës. Këto veprime po shihen si të papranueshme nga kreu i shërbimit spitalor Klinik Universitar të Kosovës. Asnjëherë nuk është lejuar që të duket pamja, fytyra e pacientit, dhe as më tepër këto fotografime as e lejohet të qarkullojnë nëpër rrjete ose media të ndryshme sociale. E të gjithë ata që nuk përfillin rregulloren që ekziston brenda SSKUK-s mund të përfundojnë në komision disiplinor. Në kuadër të institucioneve tona ne kemi edhe komision të ngritur disiplinor, që është obligim ligjor, dhe komisioni disiplinor krahas këtyre merret me trajtimin e të gjitha dukurive të cilat bien dash me rregullativa dhe normativa të cilat i kemi brenda institucionit tonë. Pas shkeljes së rregullores, fotografimi me pacient përbën edhe shkelje etike. Nuk është etike, nuk është sankcionuar, duhet të sankcionohet, duhet të ndërprehet një gjë e tillë. Unë mendoj se tashme konstitutimin e organeve të reja todës, sepse është diskutuar për këto qështje, kodi etikës do të ndryshoj dhe këto gjera do të sankcionohen. Prandaj, apeli që vjen tash prej onës tonë që këto gjonat të ndërprejen. Si pas e dio, telefonat mobil nuk kanë se çfarë kërkojnë brenda salave të operacioneve, ndërsa të regancë edhe kur mund të publikohen fotografit. Sukseset të publikohen, po me lejnim e pacientet pas operimit apo pas intervenimit, se shumica kemë dvojnë me intervenime kirurgike, të qiten, në mund të publikohen fotot me te dhe intervistat me te, po ase se ato që i kemë po në saltë operacionet, në mund gjatë operimit. Në sol të operacioneve, si pas regula është siguruar privatsia pacienteve, prandaj këto hapësira mbrenda spitaleve nuk pajisen me kamera.